vendimin e regjisë. Ato se dhima, dhe nuk e dhima, ato të gjukoj apeli. Ok, faleminderit. Apeli e ka gjukoj. E kam kolegun Arsen Rusta, ndoshta për pak qaste, shkojmë edhe një herë. Për vendimin që sa po shpalli, gjukata e posaçme duke cilësuar klientin tuaj fajtor për falsifikim dokumentash? Këtë po thoja, do të thonë, në gjykimin tim vendimi është i gabuar, vetë vendimi ishte kontradiktor, sepse praktikisht në vendim në arsye tim u than faktet të cilat janë të ndryshme, përfshi të famshëm protokoll të avokatit popullit, i cili është bërë disa javë pasi është bërë. Pra ju thoni është falsifiku? Çfarë kuptim falsifikë? Jo, s'po flasë pra. Do të thotë se ai dokumenti falsifikë. Jo, është një moment që ka të bëjë me momentin e marrjes dhjeni ose jo, nuk ka të bëjë me atë aspekt. Kështu që praktikisht mendojmë se nuk kemi përpara një dokumenti. Ky është një precedent shumë i rrezikshëm, nuk është vetëm çështje Luanit, sepse i hap rrugë një praktike shumë të keqe në raport me praktikën për falsifikimin e dokumentacionit në Shqipëri. Gjithsesi, ai ka deklaruar Luan Daci faktin që shkarkuar nga detyra e gjyqtarit në 97-ën. E ka deklaruar disa herë. Ku? Në momentet të ndryshme procedurale. Gjyqtari Simoni lexoi një pjesë të arsyetimit të vendimit. Duke thonë që e ka fshehur edhe para parlamentit. Në moment zoti Daci nuk e ka deklaruar, madje sipas gjyqtarit zoti Daci ka deklaruar se nuk kanë patur detyrim ta deklarojnë. Kjo që po thonë ju nuk përbën aspak element veprës penale për cilën ai u shpall fajtor nga kjo gjykatë. Ai ka fituar një post rëndësishëm duke nuk ka lidhje. Ajdo. Arsani live. Ajdo. Atëherë nëse më dëgjon pasi ka një situatë jo etike, më tepër debat gazetarësh me avokatin se sa lajm, ajo çka do doja të raportoja është se tashmë ka një vendim drejtësisë shqiptare, gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit, e ka gjetur fajtor zotin Luan Daci me argumenta të cilat ne kemi zbardhur, sipas gjykatës edhe sipas SPAK ka falsifikuar dokumentin, ka të dhënë të dhëna të rreme përballë parlamentit dhe pse është pyetur nëse ka falsifikuar, nëse është shkarkuar apo është vetë larguar nga sistemi i drejtësisë në vitin 1997, sipas vendimit këshillit lart të drejtësisë aso kohe administruar nga SPAK edhe nga gjykata, rezulton se shkarkuar për profesionalitet të dobët dhe shkelje të detyrës, ndërsa nga ana tjetër rezulton se në dokumentat e paraqitur pranë avokatit popullit ka deklaruar vetëm vërtetimin nga dhoma e avokatisë vjetërsi pune dhe jo atë të gjykatës së Tiranës. Kur është pyetur në parlament po ashtu sipas gjykatës e ka mohuar duke deklaruar një fakt të rrem dhe kjo përbën vepër penale. Tashmë të faktuar, është pranuar kërkesa e SPAK, jo një vit burg, por 6 muaj, nga ana tjetër është pranuar konvertimi kësaj 6 muaj burg me 12 muaj shërbim prove, dhe si pas vetë zotit Daci, cili reagoj me njerë pas vendimit, a i ka ngridur gishtin lartë duke deklaruar. Kur unë në profesionin tim s'kam falsifikuar një dokument, do tjetë apeli a i që do t'a vendosë dhe ju do t'a shini. I pyetur nga Report Televizion nëse do të kthehet sërish në punë, nuk ka dhënë një koment, por nga ana tjetër ai ishte i pranishëm për gjatë gjithë vendimit të dhënë nga gjyqtari dhe kreu gjykatës së posaçme kundër krimit të korrupsionit, zoti Sandër Simoni. Po ajda. Katin se kuptova edhe një herë. Çfarë po deklaronte? Lutem pyetjen. Po, çfarë po thoshte avokati? Atëherë po. Atëherë ajo çka thotë avokati është se nuk është kërkuar kur një dhënë e tillë, nuk ka dhënë të dhëna të rreme, pra ka pretendimin e mbrojtjes, por nga ana tjetër, ky pretendim i mbrojtjes sipas gjykatës së SPAK tashmë është i padrejtë pasi faktet dhe provat e administruar në këtë proces gjyqësor deklarojnë të kundër në asaj që pretendohet. Pra zoti Daci nuk ka dhënë një dokument për vjetërsinë e punës së gjyqtar, nuk ka deklaruar që është shkarkuar, por i pyetur në parlament nga komisioni ad hoc, është prehur se un jam larguar vetë me dëshirë nga sistemi i drejtësisë. Por nga ana tjetër, me dokumenta rezulton se në vitin 1997 ajo është shkarkuar. Nuk e di nëse mendimi i regjisë ndoshta pak më vonë do të kemi edhe. Jo, do ta ndjek tani, Arsen, më ndihsh. Do ta ndjekim atë se çfarë tha Luan Daci tani. I cili shprehet se kur ai nuk ka falsifikuar një dokument. Le ta ndjekim. Po. Një koment, e prisni dënimin? Ti jemi sinqert, nuk e prisja, sepse edhe... Zoti Daci, keni një koment, nga sot quheni i dënuar. Do t'apelohet. Shkoni më në zyrat e KPA-së. Unë nuk kam falsifikuar asnjë dokument të rjetën. Po pse ta bën SPAK-e GJKKO? Ato se dhima, dhe nuk e dhima, ato të gjykoj apeli. Ok, faleminderit. Apeli e ka gjykoj. Pra, e kemi ndjekur Arsen, ndërkohë jemi sërish të së bashku. Jo pa qëllim kemi ndjekur dhe një pjesë asaj se çfarë ka thënë, pra
edhe avokati, që shumë rëndësishme, Megjithatë, çfarë konkludoi sot? Konkludoi se sipas gjykatës edhe prokuroris tashmë është faktuar kallëzimi bërë nga subjektet e shkarkuara nga vettingu ku pjesë e kolegjit posaçëm apelimit ka qenë zoti Luan Daci, pra Antoneta Sevdari, Besnik Cani dhe Ervin Metalla kanë pasur të drejtë, por vendimet e marra dhe pse pas kësaj situate mbetën në fuqi. Tashmë mbetet për të parë se si do të vijojë betejë e cila duhet të tempo i vërtetës. Ky vendim është i shkallës parë, nuk është vendim final, do të jetë apeli i cili do të marrë këtë kërkesë në shqyrtim, pasi zoti Daci është prehur. Unë do të ankimoj dhe do të kërkoj pafajësi. Ka falsifikuar apo jo dokument, sipas drejtësisë shqiptare, në shkallën e parë, zoti Daci ka falsifikuar dokument, ka dhënë deklarime treme, dhe kjo është arsye pse duhet humbi postin antarit të gjykatës së posaçme të apelimit, për cilin tashmë ka qenë pezulluar prej më shumë se sa 3 muaj. E qartë, mirë Arsen, unë të falenderoj për gjithë asollën në vëmendje. Ndërkohë, gjithë raportime kemi dhe në faqin tonë zyrtare shqiptare.com, atë se çfarë ka thënë avokati, po gjithashtu edhe vetë Daci, 6 muaj burg, pra dhe konvertohen në 12 muaj shërbim prove. Detajet janë dhe në faqin tonë zyrtare shqiptare.com, është lajmi minutës së fundit, ky që ne po ndajmë së bashku, me raportimin e kolegut Rusta. Ndërkohë janë dhe lajmit të tjerë nga vendi rajon dhe bota, cilat i keni po në korale. Publicitet, ju kthehemi pas fare.